Mirë, kthehemi tani tek intervista tona, tek analiza që bëjmë shpeshherë këtu ndita jone, fillojmë të hënën me duke u përpjekur të kuptojmë diçka më shumë për politikën shqiptare, atë çka pritet të fillojë në këtë javë të re që sapo ka nisur dhe për këtë na ndihmon producenti Amerita Hakle, e cila është sipërherë këtu në emisionin ton dhe e falenderojmë që respekton këtë takim me programin ndita jone. Zgardë Merita. E disi, më duket pak, unë si kam ndekur ndonjë herë, po këto ka qenë Beautifully e Santa Barbara, që nuk mbaronin asnjëherë, e ti mund të shikoje 2-3 seri dhe Po e pastaj një vit kuptoj, më e vonë, kapje. po që vazhdojnë akoma këta, edhe nuk e di pse më jepet kjo ndjesia, sikur po të shkëputesh pak dhe i rikthesh, ku jemi me zhvillimet në politikën shqiptare? Çfarë është tema e rëndësishme e këtyre ditëve? Tema e rëndësishme e këtyre ditëve është reforma zgjedhore, në fakt. Edhe duket sikur diçka ka ndryshuar në raport me një vit më përpara, kur në dhjetor u prish ajo frymë kompromisi, konsensusi që po ecnin forcat politike lidhur me këtë reformë të rëndësishme, me asistencë ndërkombëtare, me ekspertizë, me të gjitha situata. Tashmë jemi rikthyer, po jemi rikthyer pasi morëm një jo për negociatat, por morëm disa kushte nga ana e Bundestagu Gjerman dhe pikërisht reforma zgjedhore e kemi theksuar përgjatë gjithkohës është ai kusht që nëse palët do të pranojnë që të dialogojnë, i ngërthejnë të dy palët, do të thënë si Partinë Demokratike ashtu dhe Partinë Socialiste, por të gjitha forcat politike që duhet të japin kontributin për një reformë gjithëpërfshirëse, pasi sikundër theksohet në kushtet e Bundestagut me këtë reformë zgjedhore që përfshin të gjithë politikën, do të mund të shkohet në zgjedhje të reja kurdo që të jenë ato. Me një vendim të gjykatës kushtetuese ose pa një vendim gjykatës kushtetuese për 30 qershorin, por kurdo që të bëhen zgjedhjet në këtë vend, Duhet që reforma të jetë kryer sipas më parë. Do të ishte mirë reforma për duhet ta. të jetë kryer më përpara dhe duhet të jetë kryer me kompromisin e të gjithë palëve. Me kompromis. Kështu që ajo që shohim ne tani është që si ana e opozitës që ndodhet jashtë parlamentit e drejtuar nga Partia Demokratike, ashtu edhe mazhoranca janë ulur në tryeza, ndonse më vete, por po bëjnë planin e tyre të punës dhe po shohin rekomandimet. Partia Demokratike ka një mbledhje të radhës sot pasdite, ndërkohë që parlamenti mblidhet në një seancë plenare paradite, por jo një seancë me një rendite, një seancë që është përfshirë së fundmi në rregullorin e kuvendit që adreson kryesisht problemet e qytetarëve. Një reformë zgjedhore e cila natyrisht kërkon konsensusin e dyja palëve, si po e shikon, si po shkojnë deri tani? Gjithmonë në mes është ose BE-ja dhe gjithmonë është parë si një pikë referimi nga të dyja palët për të arritur ndoshta një lloj komunikimi, një lloj dialogu apo jo. Por që Basha ka ana tjetër thotë që ose BE-ja nuk ka pse ta bëj këtë gjë, duhet të jetë dialogu dhe kërkon natyrisht zgjedhjet parakohshme, qoftë kombëtare, qoftë lokale. Si po shkon dialogu sipas teje? Do ta gjejmë vërtet një pikë takimi për reformën zgjedhore? Në një farë mënyrë duket që janë të detyruar ta gjejnë këtë pikë takimi. Ajo çfarë po ndodh tashmë është në parlament, te Komisioni i Posaçëm për Reformën Zgjedhore, po diskutohet mbi një bazë pune që ka ekzistuar. Pra, një pjesë e mirë amendamenteve ishin realizuar edhe gjatë të vitit të kaluar. Megjithatë, duhet të marrin zgjidhje probleme thelbësore, siç është blerja e votës apo depolitizimi i komisioneve zgjedhore. Të dyja janë kushte shumë të forta të ose bëjë udhirit të rekomandime ndër vite, por që kanë ardhur dhe janë theksuar në proceset e fundit zgjedhore. Ndërkohë nga ana tjetër, Partia Demokratike po ashtu ka ndarë tre grupe pune, të cilat do të merren grupi i parë do të monitorojë pikërisht çfarë ndodh në parlament nga ky komision i reformës zgjedhore, grupi i dytë opinionin e vet se si duhet të adresohen rekomandimet ose bëjë udhirit, ndërsa një grup i tretë është i përcaktuar për të adresuar çështjet që kanë të bëjnë me vullnetin politik në proceset zgjedhore, qoftë nga pikpamja e amendimeve ligjore që mund të duhen jo vetëm në kodin zgjedhor, por edhe në ligjet e tjera që mund të ndëshkojnë, për shembull, çështja më fort e vullnetit politik sigurisht që është shitblerja e votës ose përfshirja në lista e kandidatëve që kanë të shkuar kriminale. Do të thënë, këto janë çështje që varen specifikisht tek kryetari i partisë dhe parashikimi në draftin aktual të reformës zgjedhore që me një letër me vullnet të kryetarit të partisë në Pa, Komisionin Gjendror të Zgjedhjeve që distancohet nga këto, do të thënë është jo funksionale. Pikërisht për këtë çështje është një grup tjetër që do të punojnë nga ana e Partisë Demokratike për të adresuar nga pikpamja ligjore, por edhe nga pikpamja se si mund të zgjidhet politikisht. A do të ketë një dialog lidhur me ta për të zgjidhur këtë çështje, a do të ketë një mirëkuptim të palëve?
Pra janë ulur të gjithë në tavolinë, por në tavolina të ndryshme me një qëllim kryesor për të arritur një reformë zgjedhore, duket që të dy palët kanë një afat, një deadline, dhe ky është dhjetori, sepse edhe në draftin e Partisë Demokratike, çfarë është parashikuar si agjendë e grupit të punës, parashikohet që të paktën deri nga mesi dhjetorit të jetë kompletuar dhe nga ana e tyre. A do të realizohet ajo pritshmëri e kryeministrit Rama se çfarë kemi të bëjmë me rekomandimet ose bëjë dyrit mbyllet në dhjetor? Kjo është ende në pikpyetje, pasi kryeministri Rama do duhet i ketë të gjitha votat, dhe nga ana tjetër ato vota që janë në parlament nga ana opozitës që është në parlament, janë të domosdoshme, të paktën një pjesë e tyre që të miratohen këto rekomandime, por nga ana e kësaj opozite ne kemi një kusht tjetër që është ndryshimi i sistemit zgjedhor. A janë palët për të ndryshuar sistemin zgjedhor, forcat kryesore politike, duket pak e vështirë ende për të thënë, megjithatë e kanë lënë si një fazë të mëtejshme. Megjithatë duket që Bullneti mungon për të ndryshuar sistemin zgjedhor, sepse po të ishte se do të ishte atje, do ta kishin përmendur të paktën. Është në planin e punës të dy palëve për të diskutuar, por nuk është emergjenca e asaj që duhet ndryshuar në lidhje me cilësinë e procesit zgjedhor. Interesit të publikut, në interesin qytetar, dy mendojnë janë çështjet kryesore këtu: depolitizimi, që të mos kemi socialistë dhe demokratë që numërojnë dhe vjedhin votat e partive më të vogla apo forcave të reja politike. Kjo është skandaloze dhe nuk ka se si, me gjithë krimin zgjedhor ta flasin për të dënuar shitderin apo vjedhin e keq numërimin e votës, megjithatë këta duan të numërojnë po vetë për të siguruar edhe mosbesimin midis palëve. Dhe financimi i partive gjithashtu. Duket se është një çështje e rëndësishme. Si mendon se janë trajtuar këto deri tani? Se duket sikur ka një lloj loje që mund ta financosh po me financime anonime, PD-ja ishte pak më qartë kur thoshte që të ulen kostot e fushatës dhe të tjerë. Partia Demokratike vazhdon të qëndrojë të paktën deri tani, nuk ka ndryshime edhe në platformën që e ka paraqitur më herët, që financimi për fushatën të jetë 100% nga buxheti i shtetit, dhe kjo është vetëm një mënyrë që është shumë e kontrollueshme. Pra për çfarë fjalë, që biznesmen të caktuar mos financojnë fushatën e PS-s apo fushatën e PD-s, dhe pastaj i bien telefonit kryeministit i thonë dua këtë, dua atë, dua atë gjë tjetër, më jep mua. Apo është problem në Shqipëri? Pikërisht ky ka qenë qëllimi pse Partia Demokratike e ka paraqitur në këtë mënyrë. Sigurisht dikush mund të thotë që pse nga buxheti i shtetit duhet të financohet një fushatë e caktuar elektorale apo edhe një partie, cila do qoftë ajo. Këto janë pastaj kriteret që përcakton e ligj, çfarë përqindje mund të ketë partia në parlament. Domethënë janë detaje, po Partia Demokratike pikërisht për të shmangur këtë ndikim të biznesit, por edhe të krimit në përcaktimin e kandidaturave në fushatën zgjedhore. Ne kemi parë fushata shumë të kushtueshme elektorale. Në 2017-ën pikërisht për shkak të një marrëveshje që u arrit midis Edi Ramës dhe Lulzim Bashës, patëm një reduktim të financimeve në fushat, apo të atyre flamujve, apo të tabelave të kudo ndodhura, por nuk është ky problemi më i madh, sikundër është problemi më i madh është pikërisht ajo se si ndikojnë biznesi dhe krimi në partinë që fiton për të ardhur, pra për të qeverisur, për të qeverisur shqiptarët. Ne do të presim për ta parë se si, domethënë është vetëm fillimi dhe duhet patjetër që të shohim që palët të ulen në dialog mes palëve për të parë se si do të konkludohen. Megjithatë kanë marrë ekspertizë ndërkombëtare gjatë vitit të kaluar, se tashmë po kalon viti tjetër, por gjatë 2018-s kanë marrë për muaj me radhë komisioni i bashkëdrejtuar atëherë nga Erd Blybashi dhe Bled Çuçi, të gjitha organizmave ndërkombëtar që lidhen me zgjedhjet, ekspertizën më të mirë. Kam unë edhe një gjë të fundit fare për mua, pak. Shoqëria civile, qytetarët, votat e cilëve do të numërohen fund fare, zgjedhjet nuk janë të partive, janë të qytetarëve. Më duken mua apo janë krejt të papërfshirë në këtë? Kjo është një loj në sala tërsisht politike, nga politikan, vërë ose bëjnë aty, po qytetarët nuk janë përfaqësuar në këtë debat që është shumë e rëndësishme. Shoqëria civile ka qenë po ashtu e pranishme gjatë tryezave të, si shoqëria civile ashtu edhe ekspertiza ndërkombëtare, gjatë tryezave të shkuara. Dhe nga ai kontribut i dhënë,
U hartua një draft që po që nuk ishte i plot, por Partia Socialiste nxitoi në dhjetorin e vitit të shkuar që ta paraqiste në mënyrë të njëanshme në kuvend. Atëherë kur u pa që edhe Partia Demokratike nuk është se po angazhohej shumë për reformën zgjedhore, ajo po niste aksionin e saj, i cili kulmoi në 16 shkurt me protestat që vazhduan, pra ndaloi dhe u ndërprer çdo gjë. Mbetet për të parë dhe për të mos paragjykuar as njërën palë, sa do që dozat e mosbesimit janë të theksuara, vetëm për të parë se sa do të përfshihen kontributet e ekspertizës ndërkombëtare, si kundër edhe të shoqërisë sonë civile. Çështja e sistemit zgjedhor është ajo që i mshohet më shumë. Megjithatë, diskutimet më ndaj janë sistemi zgjedhor i dëmton zgjedhjet, mënyra se si unë vendos të bëj një listë të kandidatëve, apo është ndikimet e tjera siç e përmendëm, çështja e krimit, çështja e bizneseve, çështjet e tjera që mund të jenë në lojë gjatë fushatës zgjedhore. Nëse nuk adresohen këto të parat, janë listat e zgjedhësve kanë pasur problematika dhe edhe janë kritikuar edhe nga ana e auditeve pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve mënyra se si ndërhyet tashmë në regjistrin kombëtar të gjendjes civile. Pra nuk ka një monitorim adapt të mënyrës se si janë renditen, se si janë emrat në regjistrin e gjendjes civile, një problem që dikur ka qenë i tejkaluar. Çfarë po ndodh me kartat e identitetit, të cilat kanë skaduar, të gjitha ato që janë marrë në 2009-ën, këtë vit kanë skaduar në 2019-ën. Si po zëvendësohen apo zëvendësohen, ka pasur angazhime nga ana e Ministrisë së Brendshme për të hapur pika, por të gjitha këto duhet të marrin zgjidhje dhe nga ana tjetër Partia Demokratike që këngul që të ketë zgjedhje të parakoshme pa i pasur të sigurt ato elementë që janë thelbësor, listën e zgjedhësve dhe çështjen e kartave të identitetit. A do shkojë ajo në zgjedhje të parakoshme pa një ushtrim të banisë si pra? Në dysenën ishte i pakënaqur, më thoshte si do të shkojnë në zgjedhje parakoshme pa bërë reformën, pa përmbushur. Janë në një sër çështjesh të cilat vijnë përpara sistemit zgjedhor. Pastaj sistemi zgjedhor duket ndonjëherë sigurisht edhe si luks për t'u diskutuar, pasi nëse arrihen këtë çështje, nëse ka vullnet për këtë çështje, edhe kryetari i partisë mund të bëjë një listë shumë të mirë të kandidatëve për deputet, nëse është edhe i lirë për ta bërë. Sepse në çdo rast, në çdo sistem, është kryetari i partisë që do orientojë që lista e kandidatëve për deputet jetë ajo që ai do. Dhe me thënë, qytetarët mund të kenë shumë çështje. Ka dhe një problem, sepse diskutohet shumë për çështjen e listave të hapura. Ne nuk kemi një vënd kaq demokratik dhe kaq besues dhe mos besues sa ta pranojmë një çështje të tillë, për shkak se të gjitha partitë dhe sidomos kryesorët i druhen çështjes së listës së hapur për shkak të konfliktit që mund të hapet brenda garuesve të një liste. Pra nëse unë jam në fund të listës, por dikush do të më votoj mua, në gjendje të lirë, okay, mund të fitoj unë, nuk fiton ai që është i renditur i pari. Por në kushtet kur ndikon përsëri krimi, përsëri korrupsioni, përsëri një biznes, një intelektual, një njeri që nuk është shumë aktiv, por është shumë ka brumë dhe i vlen një parlamenti, mund të mos votohet sa një njeri që ka një mbështetje të caktuar në zonë. Dhe ky problem janë rikthimit të fortë. Ky problem i rikthimit të fortë apo personave që kanë një mbështetje të caktuar dhe personave të tjerë të cilët e kanë refuzuar një mbështetje për shkak të integritetit të tyre, krijon në realitetin shqiptar, krijon problematika që ne kemi parë dhe në të shkuarën. Dhe ky është edhe problemi i sistemit majoritar i përballjeve në zonë. Është një sistem shumë i mirë, kur individi përballet me individin dhe fiton kush është më i miri, por në realitetin shqiptar është ajo situatë që... Kjo varet nga emancipimi i shoqërisë. Prandaj në total. Kemi këtë çështje. Pra të reformës zgjedhore, sikundër pritet edhe të marrin një përgjigje nga ana e kuvendit edhe e presidentit çfarë ndodh me kandidatet për gjykatën kushtetuese, sikundër presim edhe nga KPA-ja një përgjigje për të vetmin emër që tashmë e kemi antar të gjykatës kushtetuese Besnik Muçin, nëse do të mbijetoj vetingut apo jo. Mirë, shikojmë atëherë një javë mbushur me pritshmëri, me sa duket, gjithsesi për të parë se si do të zhvillohet gjithçka. Faleminderit Faleminderit juve.